Një prej pyetjeve kryesore që u ngrit kur pandemia e koronavirusit pushtoi Europën, pranverën e këtij viti ishte se çfarë po bën Bashkimi Evropian për këtë situatë. Përgjigja ishte se Bashkimi Evropian nuk ka kompetenca për çështjet e shëndetësisë dhe vendet anëtare I morën vetë në nivel kombëtar vendimet për të luftuar infeksionin. Kjo shkaktoi kaos lidhur me rregullat si dhe fillimin e një gare për të vënë në dispozicion pajisjet mbrojtëse, medikamentet dhe shtretërit e spitaleve, garë që u kritikua si jo solidare. Tani bloku ka vendosur të hedhë një hap të guximshëm, a I gërkon që të marrë vetë kompetencat për emergjencat në rast të pandemish. Kontrata që Komisioni Bashkimit Evropian nënshkroi të martën me BioNTech Pfizer për prodhimin e 300 milion dozave vaksin, është vetëm hapi parë. A I synon tani të krijojë zyrën e vet për çështje shëndetësore, një agjenci e re e quajtur Hera, që do të merret me vëzhgimin e zhvillimit të sëmundjeve infektive dhe thirrjen e gjendjes së emergjencës. Komisionerja Estela Kiriakides e pranon se praktikisht bëhet fjalë për të qenë të pavarur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Brukseli ndryshe po ashtu të zgjeroj kompetencat e agjencive ekzistuese të shëndetit. Agjencia Qendrore e Bashkimit Evropian Ema me qendër në Amsterdam nuk do të jetë vetëm për dhënjën e lejeve për vaksinat dhe medikamentet mjekësore, por do të vëzhgoj dhe mungesën e medikamenteve dhe pajisjeve mjekësore e do të drejtoj marrjen e masave për sigurimin e tyre. Edhe enti për vëzhgimin, parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve me qendër në Stockholm do të fuqizohet duke vlerësuar të gjitha të dhënat e vendeve antare dhe duke dhënë udhëzimet përkatëse.